Përmes grantit të rikonstruksionit, në qytetin e Durrësit ka nisur puna për riparimin e dëmeve në apartamentet e dëmtuara nga tërmeti. Janë gjithsej 10.220 familje që kanë përfituar nga grantit të rikonstruksionit për dëme të klasifikuara DS1, DS2 dhe DS3, dhe deri tani janë likuiduar 6.100 familje, të cilat me fondet e marra po kryejnë punimet në apartamentet e tyre. Kryetarja e emëruar e bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, vizitoi dje disa nga këto familje që janë duke kryer punimet. Ajo shoqëroi nga arkitekt dhe inxhinier të bashkisë së Durrësit si dhe antar të këshillit bashkiak. Kryebashkiakja Sako, ndërsa takoi banorët që po riparojnë shtëpitë e tyre, deklaroi se puna e nisur po vijon normalisht. Ka filluar riparimi i banesave individuale dhe njësive apartamenteve, të cilët kanë pasur dëmtime nga shkalla DS1 në shkallën DS3, do të thotë që dëme të cilat janë të riparueshme. Deri më sot ne kemi likuiduar rreth 6.100 familje në qytetin e Durrësit me një vlerë rreth 20 milion dollar. Kemi miratuar gjithashtu në 10 ditën e parë të muajit gusht dhe një listë tjetër të cilët personat aplikuan gjatë muajit korrik, të cilët ishin ata që kishin mbetur prapa emigrantët apo personat e pamundur të paraqiteshin pranë njësive në muajin janar shkurt. Ajo tha se paralelisht po punohet për procesin e riparimit dhe të ambienteve të përbashkëta të pallateve. Ky është një proces shumë i rëndësishëm, tha Sako, dhe aktualisht jemi duke kryer procedurat përkatëse. Nga ana tjetër, kemi procedurë shumë të rëndësishme e cila lidhet shumë ngushtë me riparimin e ambienteve të përbashkëta, fasadat, shkallët dhe kafazët e ashensorëve. Për këto objekte të cilat nuk kanë ekspertizë të luar dhe kanë dëme nga DS1-shi dhe DS3-shi, ne po bëjmë procedurën, të hapim garën për të përzgjedhur firmat të cilat do kryejnë këto riparime dhe më tej gjithë apartamentet të cilat banorët po riparojnë vetë, duke u lidhur me këtë proces pune për riparimin e ambienteve të përbashkëta, objektet do të kthehen banueshme dhe do të jemi të gatshëm, si më thënë, që të akomodojmë gjithë familjarët në apartamentet e tyre dhe të fillojmë të shkëpusim edhe procesin e bonusit të qeras. Ndërkohë, lidhur me pallatet që janë prishur dhe ato që do të prishen, është marrë deri tani vendimi për ndërtimin e 32 pallateve të reja në të njëjtin vend, ndërsa vijon puna dhe për godinat e tjera. Pritet që në muajin tetor të filloj puna për rindërtimin e tre pallateve të para.